nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar kabinet qeveritar, deputet qytetar të Kosovës. Kështu, ka një interpelancë, po problemi kryesor është që si që shenë edhe nga kuvendi, qoftë dhe partitë opozitare nuk ka pjesëmarrje. Po shpesoj që deri në fund të diskutimit do të jeni të paktën ju si propozues, po gjithsesi e kam një unë po vrej që sa herë jemi në momente të vështira ose sfidohemi në veri, gjithmonë linç kjo çështja e pagave në sektorin publik. Shumë është interesant. Tash gjithmonë korrelacioni është pak ngjallë çka dy korrelacioni është pothuajse jashtëzakonisht i fuqishëm mes këtyre dy sfidave në veri edhe diskutimeve. Këtë mund ta shihni edhe me datë. Në çështja është kjo fillon ndoshta në rastin më të mirë të mundshëm që njeriu ose polici, mjeku shihet si homo economicus, do të thotë ai nuk di tjetër, nuk ka vlera, nuk ka ideale, veç kyçyr sa rrok merr. Nuk është ashtu. Diskutime me police, me mjek në veri, problemi kryesor është që na kemi, unë që e shoh problem është që kemi police shumë të moralshëm, edhe me moral të lartë. Ndoshta Kosova e ka problemin që kemi politikanë të demoralizum. Nuk është problemi që kemi shërbys publik të demoralizum. Për besë politikanë të kemi të demoralizum. E dyta, a filloj pak të kjo ersira ekonomike. Shto paka shumë për me matë shëndetin ekonomik, Agencia Statistikave të Kosovës na i prodhon sa raporte që raporti tremujori Agencisë Statistikave të Kosovës edhe përja u ledzoj që pëllët raporti i tremujori të partë të vitit 2023 që po e lexojmë bashkarisht, rritja reale ekonomike është 4% në tremujorin e parë të vitit 2023. A shkojmë pak edhe i lexojmë bashkarisht çfarë po thotë. Një katër indikator ky që duhet me i përcjell. E para është tek konsumi, e dyta është tek konsumi i shpenzimeve qeveritare, e treta është eksporti neto dhe e katërta po shumë e rëndësishme është investimet apo kapitali bruto. A shkoj pak, shpenzimet e konsumit final të ekonomive familjare jenë rritë për 3% në terma real, krahasuar me periudën e njëjtë të vitit para prak. Shpenzimet qeveritare jenë rritë për 8% krahasuar me periudën e njëjtë të vitit para prak. Formimi kapitali bruto, që është reflektimi investime private për dhe investime publike, është rritë për 3% krahasuar me 3 mujorin e parë të vitit 2022. Dhe, po që është e rëndësishme, eksporti i mallrave dhe shërbimeve është rritë për 20% krahasuar me periudën e njëjtë, tremujorin e parë të vitit 2022, e në vitin 2022, tremujori i parë i vitit 2022, kishte një rritje për 35% krahasuar me tremujorin e parë të vitit 2021, pra që nga vitit 2021 kemi dikur edhe 60% rritje të eksportit të mallrave dhe shërbimeve, në ndërkohë që rritja importi i mallrave dhe shërbimeve në këtë tremujor ka qenë 2.4%. Si që shini, tendenca evident është që me gjithë se po diskutohet për investimi kapitale, aja që ka është evident është që sektori privat i ka rritë investime. Për partite djafta, dhe këtë duhet ta dini, këtë beteja, koncepti ekonomik i partive të djafta është me zvoglu qeverin e me rritë sektorin privat. Kështu që të na po ka një paradoks, mas shumë të shpenzime qeveritare po lypin partinë e djathta. Kjo është dashme orë për i vetëvendosis, jo partitë e djathta. Kështu që nëse e kene gjatë shqecim, investimet nga sektori privat në vitin 2022 kanë qenë 2.8 miliard. Ati që është, 1 miliard ma shumë se në vitin 2020. Jemi në tendencë të mirë sa i përket sektori privat. E dyta, qarkullimi sektori privat. Në vitin 2022, qarkullimi ka qenë 18.6 miliard euro. A di që të me thonë, në vitin 2019 ka qenë 19 miliard euro. Ka një rritje shumë madhe të qarkullimit në sektorin privat përfshirë dhe profiti i tyre.
E dyta është sa i përket pagave. Shtum. Shkalla inflacionit mesatar në vitin 2022 ka qenë afërsisht diku rreth 12%. Por nëse i merë tash pagat në sektorin privat, nëse është si shqetësim, pas agjensi statistikave, që ku jënë në të dhonet, paga mesatare në sektorin privat dhe në sektorin publik. Që në sektorin privat, thot, paga mesatare në sektorin privat ka qenë 473 euro, që është një rritje pe 13% krahasuar me vitin para prak. Po është pak mbi shkallën mesatare të inflacion. Sa i përket pagave të sektorin privat, une pajtohem që jënë pak të vogla krahasuar me sektorin publik. Këtë vit në vitin 2023, sektori publik do t'i ketë pagat diku rreth 730 euro mesatare mujore. Na kemi problemin jo tek pagat e sektorit publik, e kemi problemin tek pagat e ulta në sektorin privat. Ajo është shkakton atë pezmin ose i krijon dy tregje të punës, një për ata që paguan mirë në sektorin publik, edhe një për ata që paguan keq në sektorin privat, edhe mendoj që fokusi jon duhet të përqendrohet tek 300 mijë punëtorë të sektorit privat. Aty duhet të tentohet përmirësohet mirëqenia. Sa i përket shifrave, edhe që tash po vite policia, ndashi me e dit, e ku marrë dhe shifrën e fundit se sa paguën policë këtë vit, po vjen keq, po më duhet me potencu, paga mesatare e policit, po ja vjapi. Në muajin e kaluar, paga bazë e policit ka qenë 690 euro. Shtesa dhe kompenzime mesatare 217 euro dhe shtesa nga përvoja punës 35.5 euro, që do të thotë mesatarisht 872 euro. Nga, dëgjoj. Tash, sa ka qenë në periudën e njëjtë të vitit para prak, ka qenë 767 euro. Pra, policët e Kosovës paguën 105 euro mesatarisht më shumë këtë muaj krahasuar me muajin e njëjtë të vitit para prak. Në rast se e keni pasat gojnë, a jo në bëllë, për ata që rezikojnë jetën, po jo, po Kosova nuk është që i ka të gjitha të mundësi. Po është evidente që po baguen ma shumë këtë vetë si sa vitin para prakë. Saj përket mjekve, mjekt, apo do në tash mjekt, mjekt specialist jenë pagu 656 euro vitin e kalumë, si vjetë jenë pagu rroga bazë 1260 euro, kurse rroga mesatare me gjithë shtesat e kujdestarisë dhe përvojës punës është 1790 euro. Të mujtë të kalumë. Pra, mjekë të Kosovës, mjekë specialist, mesatarisht paguën 1790 euro. A shkojmë tek numri atyre që popunojnë. Kështu, numri atyre zyrtarisht, Agjencia Statistikave të Kosovës, i prodhon, nëse ka mundësivisht ta përfundoj, i prodhon statistikat administrative të tregut të punës, lene trustin pensional. Shkojnë tek ASK-ja, ato ASK-ja i merë drejt për drejt nga administratat tatimore dhe aktualisht duhet jenë 370.000 pranus të pagav primare dhe 17.000 pranus të pagav sekundare. Që është dikun rreth 40.000 vende të punës pranus të pagav më shumë se në vitin 2019 e në vitin 2020. Une, këto jenë të dhënat zyrtare, jo ato që farë paracintet e këtrusti pensional, këto mund t'i verifikoni edhe vetë. Sa i përket shpërndarjes, një pjesë në çështje në kohra kur ka inflacion, pjesa që targetohet ose afektohet më së keqi, janë ata që pranojnë ndihmë sociale. Familjet e varfër. Edhe aty është rritë shkalla transferës sociale e rritë për 47% krahasuar me vitin 2019. Aq sa ka pas mundësi Kosova ka shpërndarë me këto shtresa, a janë mjaftueshëm? Jo. Po ne jemi duke punu për formalizim të ekonomisë dhe rritjes zgjerimit të bazës tatimore pikërisht këto shtresa të përfitojnë nga rishpërndarja. E fundit është Kosova e ka një çështje diskutimi që ne dëgjoj vazhdimisht, është shpenzi, qeveria për shpenzën 500 milion euro ma pak. E tha dhe Ministri Financave, mirë që u sqaru kjo. Zyrtarisht në vitin 2022, qeveria ka përfundu me 2.6 miliard shpenzime, pagesa. Qaq sa kam ledhë qeveria, qaq ka shpenzu, asë një cent nuk ka të përru. Është mirë me u kuptu kjo. Do mënë 2.7 miliard euro, 2.6 miliard euro pranime të hyra, 2.6 i ka shpenzu. Ska shpenzime që kanë me të pritë, se këto e këni bukë si narrativ vitin e galumë, nuk është dhe vërtet kë. A ka në performim, po ka në investime kapitale, dhe kjo është paterni Kosovës në 10 vitet e fundit. Pse është ka ndodhë kjo?
Në vitin 2019, ne i kemi trashëgu 231 milion euro borxhi nga shpronësime. Në vitin 2020, 185 milion euro. Është dashmi i pagu shpronësimet dhe këtë vit i kemi 100 milion euro borxhi, halojemi të i pagu. Pra, ka 10 vjet që është neglizu shpronësimi si elementi kyç i investimeve kapitale. Nuk mundet me përfundur rruga vetëm për mes trases. Duhet mu shpronësu prona ka shkon rruga. Dhe Kosova si ka pagu ato. Pra, është të rëndësishme me dit, zyrtarisht nga thesari, 231 milion euro borxhi shpronësime private dhe publike në vitin 2019, e 185 milion euro e kemi marrë ne si borxhi në vitin 2020. Ato e në pagu, po besoj që nga ky vit nuk ekziston shpronësimi si pengesë në investime kapitale. Për disa për juve duni me pas parasysh që kjo është elementi kyç në ecjen e punëve të investime kapitale. Tash investime kapitale bëjnë edhe qeveria qendrore, po edhe komunat. Është një farë baraspeshë aty. Dikon vjet, dikon 423 milion euro kanë qenë shpenzime kapitale, qeveria qendrore, me gjithat, e ka pas një patern të zbatimit të investime pak më të mirë se sa komunat. Investimet kapitale kryesore janë në komunën e Prishtinës. Aty s'po ndodhin investimet kapitale. Dhe komunën e Prishtinës nuk e udhëheq vetë ndosja, po udhëheq LDK-ja me PDK-t. Pra aty demonstroni me shemb. Sepse investimet kapitale bëjnë edhe komunat, edhe Ministria Infrastrukturës, Ministria Kulturës, Ministria Shëndetësisë. Këto janë ministrit që bëjnë investime kryesore kapitale. Po kryesorët mbi 250 milion euro i kanë komunat. Dhe komunat dhe që pushteti lokal janë poshtë të rëndësishme dhe në këtë rast Komuna e Prishtinës, si kryesorja në investimet kapitale, ka pas ndoshta më të voglin krahasuar me gjitha qeverisë të tjera komunale. Pra ty ke pas shumë sfida. Dhe para se të ta diskutojmë këtë çështje, unë besoj që duhet ta diskutojmë, është mirë që të udhëheqim me shemb. Na tregoni ju se si bëhet kjo në Komunën e Prishtinës dhe pastaj ne mbase do t'i adresojmë këtë sfida. Faleminderit. Kjo është e fjala vetë vendosjes, tash është fjala e Partisë Demokratike, veç pak Armand mos po flet, a jo?